Bje keq, po do më paraqit edhe një, po çaj. Jo. Njerëz thonë, ka tjetër po. Po më kesh me ta aty edhe Që kjo? Avokat? Po, avokat është. Shure, ja kam flokë. Oh, O bo bo, Vllai madh. ku ja kam flokë? O bo bo. Vllai madh. Sot grusht, tash i ka për flokët. Që? Nominimi. O dert i madh. Mos prek, ke perik. Jo vetëm po them mos prek me dorë. Nëse produksioni nuk reagon me zarf zi dhe eliminim, kjo është për eliminim, dhuna fizika është eliminim. Kena me ardhë në pozita ku banorët kanë me bo, e kena pas të prej vitit kalum, çka bojnë banorët që e në vlerësohet zarfi zi, hajt se s'ka derte, hajt se i falim. As për hajgare nuk preket tjetri, as me grusht, as me flok m'ja ngrej, as kush veç. Ky e ka marrë një farë ideje që tash unë jam baba, se ja ka dhonë produksioni natën e parë, ama nëse s'ka zarf zi, kry.